Ndarja nga e fejuara ka quar drejt aktit ekstrem të vetflimit, një 38 vjeçar në Korç, Olgert Miho, ishte ndarë nga e fejuara për mos marveshje, por këmgull të ribashkim me të. Refuzimi vazhdueshëm nga e fejuara, bëri që 38 vjeçari, në gjendje të rënduar psikologjike, t'i jap fund jetës duke u vetdjegur me benzin. E gjithë ngjarja e rënd, ndodhi në palatin e ishte fejuarës së tij, në lagje numër 10 të Korçës. I riu rreth orës 5 të mëngjesit të sejntes, i hodhi benzin derës e banesës e ish vjerës dhe vetes, dhe më pas i vuri flakën. Familjarët e ishte fejuarës të alarmuar u përpoqën të shuanin flakët në banes, ku ndodhej edhe një fëmijë vogël. 38 vjeçari nuk arriti t'i shpëtoj flakëve duke ndruar jetë me njëherë, ndërsa ish kunata dhe ish vjera u dërgua në spital me lëndime të leta jashtë rrezikut për jetën. Në vendin e ngjarjes u gjetën dy bidona me benzin dhe një shishe alkol, çka hedh dyshime se përpara këtij akti, 38 vjeçari të ketë qenë në efektin e alkoolit. Vijojnë hetimet e policisë për zbardhjen e plot të vetflimit të 38 vjeçarit. Të afërmit e ditë të shokuar nuk pranojnë të flasin për ngjarjen e rënd, po kështu edhe fshinjët, të cilët këtë mëngjes u zgjuan në mënyrë të llatarshme.